Djer ben. E, ka një gjë që më kalëm pa gjumë që disa dite. Pse u bëkje drejtëria transformimeve në kryetarë, se më duket shumë e çuditshme në fakt, një drejtëria investimeve kapitale atje, ndërkohë një drejtëria e re e cila merret me projekte cilat e transformojnë kryeqytetin. Po. Nga erdhi kjo ideja në fakt? Po e kemi themelu këtë drejtëri tash së voni, e cila drejtëri merret në fakt me këto projektet e mëdha të cilat do ta transformojnë Prishtinën. Dhe ka qenë ide e kryetarit Rama që edhe me quajtë drejtëria e transformimit, me qenë se merret me këto projektet e mëdha. Ajo drejtëri e ka nën menaxhim tunelin Agim Ramadani, që shpresojmë do të filloj punën shumë shpejt. E ka në menaxhim platformën ndërlidhëse në mes të lagjes Arbria dhe qendrës së qytetit. Dhe e ka në menaxhim bulevardin George Bush. Por gjithashtu menaxhon edhe disa prej këtyre ndërtesave kryesore të mëdha që po i ndërtojmë në Prishtinë, që janë shkollat, por gjithashtu edhe salla koncertuale në qendër të Prishtinës. Po më duket fakt pra, drejtëri e transformimit. A ka ndonjë arsye specifike pse ndodh një gjë e tillë, po mendoj pse duhet. Për punën e drejtërisë ke fjalën. Po pikërisht, më duket pak e çuditshme dorën zamër në kryetar. Po jo, me thon drejtën ne kishim nevojë me nda pra këtë drejtëri nga pjesa e drejtërisë e cila merret ekskluzivisht me investime kapitale, me rrugë, kanalizim, pjesën e ujësjellësit, pjesën e ndryshimit publik. Edhe ashtu ka qenë drejtori shumë e madhe, edhe në buxhet, edhe në menaxhim të kontratave. Andaj një ndarje e tillë bën punën më efikase. Mirë, kur do të filloj tuneli tek Agim Ramadani? Kur do të filloj këtë vit apo nuk e di? Tuneli është në proces prokurimi, jemi shumë afër me shpall fituesin e kontratës. Ju siç e dini, ne kemi pas një shkëmbim të letrave dhe komunikimit me Ministrinë e Kulturës dhe institucionet vartëse të Ministrisë të Kulturës, të cilat institucione e pezullun për një kohë këtë projekt, sepse kanë kërku komunikim shtesë dhe dokumente shtesë. Tani i kanë gjitha dokumentet në tavolinë dhe unë shpresoj shumë që do t'a japin dritën e gjelbër dhe ne fillojmë me punë. Në qoftë se nuk arrijmë me fillu me punë sepse tash po hymë në sezonën e dimrit, atëherë në pranverë puna e parë që do të filloj është nën kalimi ose tuneli Agim Ramadani. E kuptova. Mirë, nëse fillon, do të filloj tek vitin e ardhshëm, kur të përmirësohet moti, se nuk besoj që do të mund të filloj. Procedurat tenderimore janë është përzgjedhur kom. Janë në përfundim e sipër. Akoma nuk është përzgjedhur, por janë në përfundim e sipër. Nëse si të themi gjatë nëntorit e nënshkruajm kontratën, atëherë fillojnë përgatitjet e para, me u përgatitë edhe tereni, bën studimet e nevojshme të fundit të cilat i bën kompania që e fiton tenderin dhe fillon punën në pranverë, me një herë në pranverë. Ndërkohë, më intereson nga këto projektet e mëdha të transformimit, tashmë që i pas një të vendosur të kjo drejtoria re, cili mendoni se do të përfundoj para zgjedhjeve të vitit tashëm, ose vitin ardhshëm i kemi. Jo për nacionalet, por e kam fjalën për lokalet. E qartë, e kuptova. Platformën ndërlidhëse në mes të Arbrisë dhe Pallatit Rinisë qendrës, veç se e kemi nënshkru kontratën dje ose par dje, që është një lajm shumë i mirë, dhe unë besoj që punimet do të fillojnë këtë vit. Andaj ai projekt përfundon gjithsesi para zgjedhjeve. Pastaj bulevardi George Bush është në proces prokurimi. Në qoftë se na shkon puna mirë me këto proceset e prokurimit, fillon puna dhe ne do ta kemi një pjesë të konsiderueshme të bulevardit George Bush ndërtuar deri në zgjedhje. Folëm për Agim Ramadanin, nëse nënshkruhet kontrata sipas planit dinamik, puna do të kryhet për 6 muaj. Andaj teorikisht përfundon edhe ky projekt. Pra, tri projekte të mëdha ne, duke e përfshi edhe rrugën A që është projekti i katërt, ne do t'i kemi të përfunduara para zgjedhjeve të vitit tashëm, tetorit vitit tashëm. Okej, dhe më intereson përveç
këtyre realisht projekteve, ju do të keni edhe një garë nacionale, kam përshtypjen që Albanin ta kemi në listat e kandidatëve apo të për deputet. Po, besoj shumë emri im vetë ka shku si, si propozim nga degët e Prishtinës, andaj besoj që do të jem pjesë e listës edhe s'ka kryesia qendrore ndonjë gjë kundër këtij propozimi, kështu që do të jem kandidat për deputet. Dhe do t'i bashkoheni listës së kësaj ofertës ekonomike që PVN LDK-ja, apo se ideja është kam përshtypjen që tek rruga e re nëse e shohim si program ofertë ekonomike në radhë parë. Po kryesisht është e fokusuar me ka ekonomia, por normalisht se ne në programin politik të LDK-s kemi edhe fusha tjera. Unë konsideroj që është një program i plot i cili qytetarit Kosovës i jep zgjidhje në krejt problemet aktuale që i ka ky vend. Mirë, interesante do të jetë, do të kemi mundësi ta elaborojmë herave tjera. Faleminderit shumë nën kryetar. Faleminderit shumë. Alban Zogaj nën kryetari i Prishtinës, me që kryetari nuk po na hap telefonin. I bëni të fala kryetarit e. Kryetari tjetër, faleminderit. Do të që Arbeni po çuam premtim Rama derisa të realizon ndaj. Premtim Rama ja kam lënë emrin derisa të bëndoj punë për parimin. Faleminderit shumë. Ishte Alban Zogaj nën kryetari. Do të vazhdoj kryetarit të Rama publikisht i them premtim Rama deri në momentin kur më bindë që është duke realizuar premtimin që na i ka dhënë se